Unë falenderoj shumë kryetarin. Në fakt unë nuk kisha kërkuar që të flisja, po meqense profesori ma dha fjalën, unë do flas sot për të gjithë ata profesor që janë larguar nga universitetet tona për të emigruar. Janë larguar për një jetë më të mirë. Vetëm këtë vit disa kolegë të mi pjesë të departamentit ku unë punoj, bashkullëtarë të mi në rrugtimin akademik janë larguar nga fakulteti. Shumë të tjerë janë larguar nga universitetet tona. Unë sigurisht i uroj sot që ata të jenë sa më mirë atje ku gjenden. Dhe në një moment tjetër i ftoj që të rikthehen në vendin e punës, të rikthehen pranë nesh ku ata e filluan karrierën e tyre. Sot në fakt kjo rritje e pagave që ne kemi kërkuar, pavarësisht se duket si një kërkesë e thjesht ekonomike, dhe gjithkush pensionist që na shikon në këto momente, apo çdo punëtor i thjesht thotë që ne kemi paga shumë të ulta, thon pensionistët. Kanë shumë të drejtë. Kanë vërtet shumë të drejtë. Dhe duket sikur ne po kërkojmë në një moment që vendi jon apo dhe shumë vende tjera janë në krizë ekonomike. Dhe duket sikur ajo që po kërkojmë është një luks, se ndoshta nuk e kanë të qartë qytetarët se sa janë pagat tona. Kjo nuk do të thotë që ne nuk e kemi kryer siç duhet misionin tonë. Kjo nuk do të thotë që ne nuk do të vazhdojmë ta kryejmë misionin tonë siç duhet, edhe nëse kryeministri apo qeveria nuk do të na dëgjojë. Ne do vazhdojmë ta kryejmë ashtu siç dimë ne misionin tonë. Unë ju falenderoj shumë që jeni pjesë. Falenderoj dhe gjithë ata profesorë që me siguri sot nuk na janë bashkuar për një arsye personale, për një arsye tjetër akademike. I falenderoj vërtet, dhe pse nuk janë sot pjesë këtu, po jam e sigurt që janë duke na ndjekur kudo që ata ndodhen. Besoj se duhet t'ja jap fjalën një nga kolegëve. Unë po ftoj një nga kolegët që është pjesë e fakultetit të mjekësisë, meqense Klodi e lidhi me kontributin që shkencëtarët që ne si staf akademik që jemi të padukshëm në shumë raste i kemi qëndruar në krah dhe i kemi qenë partner të qeverisë në rastet e tërmetit, por dhe në rastet e vetë pandemisë. Unë do ftoj një nga profesorët e fakultetit të mjekësisë, i cili na ka qëndruar pranë nëpërmjet të gjithë mesazheve dhe të falenderoj vërtet personalisht me gjithë mesazhet që profesor Ali Mehmeti ka dhënë. Dhe unë e ftoj profesorin që të vitë të japë dhe ai mesazhin e tij. Mirëdita të gjithëve. Faleminderit sindikatës për organizimin. Është me të vërtetë zemërngrohëse t'ju shohim kaq shumë, megjithëse e dim që shumica dërmuese janë staf akademik, por sindikata përfaqëson dhe personelin ndihmës akademik.